Përshëndetje të nderuar shikues, jemi takuar në minutat e editarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot do të ndiqni. Rreshjet e ditëve të fundit kanë risjell problemin e erozionit në akset rrugor të qarkut Gjirokastër. Si shkak i gëryerjes nga ujrat e lumit, aksi rrugor Kolcyr Ballaban është dëmtuar duke sjell vështirësi për banorët, të cilët kërkojnë rehabilitimin e saj pasi pojcënohet përditshmëria. Përsëri probleme në tregun industrial të Gjirokastrës, si shkak i rreshjeve intensive dhe punimeve të dobta, kryesisht në çatin e tij, ky objekt është mbuluar nga ujë. Tregtarët i ushtrojnë aktivitetin në këtë treg, kërkojnë zgjidhje pasi kjo situatë po i dëmton mallin e tyre. Përkujtohet në 85 vjetorin e lindjes dhe nderohet me titullin deri Baba Haxhi Saliaj. Në një aktivitet organizuar ditën e sotme në Gjirokastër, u vë theksit e kontributit të tij në ringritjen e tarikatit Bektashi pas vitit 90. Për afro një dekadë, Saliaj ka drejtuar të qenë zallit në Gjirokastër. Drejtoria vendore e policisë Gjirokastër dhe zyra arsimore në kuadër të fushatës sensibilizuese kundër dhunës me bazë gjinore kanë zhvilluar një orë të hapur mësimore me nxënësit e shkollës së mesme Bilal Golem. Ju njohim tani më gjerësisht. Rreshjet e ditëve të fundit kanë risjell problemin e erozionit në akset rrugore të qarkut të Gjirokastrës. Si shkak i gëryerjes nga ujrat e lumit, aksi rrugor Kolcyr Ballaban është dëmtuar duke sjell vështirësi për banorët, të cilët kërkojnë rehabilitimin e saj pasi pojcënohet përditshmëria. Prej vitesh aksi rrugor Kolcyr Ballaban është i dëmtuar si shkak i erozionit nga lumi që kalon përgjatë tij. Rreshjet e ditëve të fundit po e përkeqësojnë akoma edhe më tepër situatën, duke e bërë edhe më problematike. Banorët e zonës kërkojnë nga instancat përkatëse ndërhyrje të menjëhershme, sepse ndihemi të rrezikuar përgjatë qarkullimit në këtë rrugë, shprehen ata. Dhe rrugën nga erdhët, do të thënë në administratën Kolcyr Ballaban është po disa segmente rrugëve të prishura. Ajo segmente rrugësh është prishur qit vitin e parë që u bë. I kemi thënë, nuk kemi thënë, nuk kemi që ta riparojnë, ta bëjnë tani me kone e keqe, me daljet e lumeve, u prish edhe më shumë. Më thonë, duhen të ndërrujnë me njerë, se në qo se koha vazhdo në këshu e keqe, nuk do ketë rrugë. Rruga do kretë, do shkatër kompletë. Edhe burim aksidentesh, kupton, mund të ikish me 50-60 në orë dhe për para të del një, shërë të bëshë, do bëshë, grobë të bëshë. Dhe po të qikosh në dy vende, do shta ku erdo të e pat edhe një vende sinjalistike, që ta shi e ka vendosur, ka mund të ketë gati e dy javë, po ke dy të vende që rezikohet, bile rruga po vazhdojnë e po prishet. Po se është ndëryrë o fare, është njoftuar dhe nuk është ndëryrë, të për rezikshme, se mos për njëzit që nuk e njofin atë rrugë, përshem në këmim, është bërim aksidenti. Kjo rrugë bërë shumë e mira, para një 7 vjetë e besoj, është nevojshme të ndërhyqë, po asë bashkia këtu nuk po interesojt, asë grupet e posaqme. Rrugë duhet të ndërhyjet në kohë, duhet në kohë se ka pasoja aksidentale, shoferat për shembull nuk e ka njerëz që nuk e dinë drejtimin e kësaj rruge dhe mund të shkaktojnë aksidente. Po, hidhen në lumë, po. Prandaj aty edhe sinjalistika mungon, edhe ato bardhjet këto anësoret mungojnë aty gjëve. Edhe kështu që duhet ndërhyjen do e mos. Ndërhyrja në rrugën Kolcyr Ballaban do të evitonte aksidentet që mund të ndodhin përgjatë këtij aksi. Përsëri probleme në tregun industrial të Gjirokastrës, si shkak i rreshjeve intensive dhe punimeve të dobta, kryesisht në çatin e tij, ky objekt është mbuluar nga ujë. Tregtarët i ushtrojnë aktivitetin këtu, kërkojnë zgjidhje pasi kjo situatë po i dëmton mallin e tyre. Tregtarët e tregut industrial gjatë këtyre ditve po përballen përsëri me probleme pasi rreshjet e ditve të fundit kanë bërë që çatia e tregut të pikoj dhe si pasojë malli i tregtarëve të dëmtohet. Ata vetë kanë marrë masa duke mbuluar dyqanet e tyre me plastmas, por kjo nuk është zgjidhje pasi uji përsëri depërton. Për ta ky është një problem serioz që nuk po gjen zgjidhje dhe kërkojnë që të merren masa të menjëhershme pasi janë taksa pagues të rregullt. Po shumë problem, ose si është problem? Të rrish muluar me plasmas, po ka plot sa duash, fukarallëk. Është tepër krize madhe. Po pikon, ik atje poshtë shikoj. Ik filmoj atje poshtë, se që bje jashtë, bje brëna. Së vjen as njërë, jashtë të të pjesë, as të të bëj. Taksat, ja të ki ke varur një për një. Për ato janë të parët e fshatit. Vjen direkt. Të zjen këto pikat, më të iki plasmasi. Kemi probleme, po tani qatë bëjmë. Po pikon.
Si ja bëni? Si e edhin plasmas mbi mallin. Po, ja e shlagur, shikoje, të lagur e ti. Shumë probleme, se pikona hera, ja, shikoje, ati është. Po mali është dëmtuar? Dëmtuar dhe mali. Ja, shikoje, një pik, filmoje një në mes të... Si e bëri tani? Me plasmas. Në tregun industrial të Gjirokastrës ushtrojnë aktivitetin e tyre më shumë se 50 hektar, ndërko sot për shkak të shiut dhe problemit aktual që a i shkakton, disa prej tyre nuk kanë hapur dyqanet e tyre. Finalizohet me sukses operacioni policor i koduar Green Seed, ndërsa sekuestrohen 2075 fara të dyshuara si bim narkotike cannabis sativa. Një sasi lëndë dyshuar narkotike cannabis sativa, një armë gjahu, fishek, një automjet dhe 4 aparate celular. Ndërkohë që vjen në pranga babe bir dhe procedohet penalisht një shtetas tjetër, bëhet fjalë për shtetasin me inicialet FSH 57 vjeç. Dhe SSH 26 vjeç, babe bir banues në fshatin Çepun, Gjirokastër. Gjithashtu, procedua penalisht shtetasi EK 25 vjeç banues në Gjirokastër, pasager në mjet. Në njoftimin e policisë së Gjirokastrës, thuhet se gjatë kontrollit ushtruar në automjetin tip Suzuki, me të cilin dy të rinj po lëvizin në aksin rrugor Gjirokastër-Kakavej, u gjet një sasi lëndë narkotike. Ndërsa gjatë kontrollit ushtruar në banesat e dy shtetasve të arrestuar janë gjetur një armë gjahu, palejën përkatëse, fara të dyshuara, si bim narkotike kanabisativa, një sasi lëndë dyshuar narkotike kanabisativa dhe një sasi fishekësh. Në cilësin e provës materiale u sekuestruan në total 2075 fara të dyshuara si të bimës narkotike kanabisativa, një sasi lëndë dyshuar narkotike kanabisativa, një armë gjau, një sasi fishekësh, një automjet dhe 4 aparate celular. Materialet në ngarkim të shtetasve të mësipër mi kaluan prokuroris pranë gjykatës së shkallës së parë Gjirokastër për veprime të mëtejshme. Përkujtohet në 85 vjetorin e lindjes dhe nderohet me tituj nderi Baba Haxhi Saliaj. Në një aktivitet të organizuar ditën e sotme në Gjirokastër, u vëtheksi të kontributit ti në ringritje në tarikatit Bektashi pas vitit 90. Për afro një dekadë, Salia i ka drejtuar të qenë e zalit në Gjirokastër. Baba Haxhi Salia ju përkujtua në 85 vjetorin e lindjes me organizimin e një konference nga Krye Gjyshata Botërore Bektashiane, Gjyshata Gjirokastër dhe Universiteti e Qrem Çabej, e cila mbante titullin Bektashizmi në Gjirokastër dhe roli shquar i Baba Haxhi Saliajt. Aktiviteti u qel nga kryegjyshi botrori bektashinve Haxhi Dede Edmond Brahimaj, i cili e vlerësoi si simbol të fisnikërisë. Me intuitin e jashtëzakonshëm mes së cilës afrohej dinjitetit të besimtarit dervish Haxhi Saliaj, i bashkuar klerikëve të tjerë të shquar që kishin llogaritë hapur në regjimin si Dede Ahmed Myftari, Baba Sherif Cenametaj, Baba Selim Kaliçani, Baba Bektash Kozeli, Baba Halim Terepeli, Dervish Reshat Bardi, Dervish Ismail Mejangull, e tjetë të cilët pavarësisht inkuzicionit shtetëror, jetuan jetë e tyre, kur dëherë brënda regullarët të tarifatet, duke ftuar edhe brezër besimtarët e ligjit pas. Për të tjetë klerik, një njohje është shumë pak. Fjallë vëzimit të tyre, ne mundur të ruaj të adinën e të parve dhe në kushtet e legalitetit më të thejë, mbajtëm zi e matemi, kujtuar të gjithinë e qërbelas, festojnë në gjithinë e shenë të sultanë e vruzit, që ndurën pra një tjetin në të mire në të likë, duke të shmuar pikërisht të avdekshmërin e vazhdisë sa gjipë e kash veliut. Në kajtë ne jemi po artë të vetëdishëm, se kjo plejat klerikës zëmë pastor, u respektuar dhe mbajtë si ujtë e pakët, në ratë e më dha të besimtarë, me të cilët jo rallëherë kanë rëbreshit e persekutimin e shtetërore. Në mënyrë të veçanë, më hypë të dashamirë të Bektashit dhe Vezaratit, të kujtojnë me respekt e tëllë në brezën besimtarësh për kurajnë e tyre, për vetë mohimin e pashëmët, duke e cilë kërkurën për para më shqitve, për koklarë për para segmentit të veglarë të regjimit të kaluam. Në fund të ditarit informativ do të keni mundësi të ndiqni një material më të zgjeruar. Festat e fundvitit poshtojnë edhe flukset në zyrat e shërbimeve për qytetarët. Një gjë e tillë vjet re pranë qendrës Adisa, ku çdo ditë në sportelet e kompanisë Aleat numri i aplikimeve i kalon 60 persona. Përfaqësues të këtij institucioni thonë se po punohet me kapacitet të plot, pasi ditët në vijnë presin edhe një fluks më të madh, kjo si pasojë ardhjes e emigrantëve gjatë festave.
Vazhdojnë aplikimet për mjetet e identitetit si kartat ID dhe pasaportat pranë agjencisë së shërbimeve të integruara Adisa në qytetin e Gjirokastrës. Situata aktualisht është më e qetë krahasuar me muajt e verës. Përgjegjësi kësaj agjencie Artin Fino, gjatë prononcimit të dhënë për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është prehur se fluksi ditor i aplikimeve varion nga 50 deri në 60 të tilla dhe janë në pritje të fluksit të emigrantëve për festat e fundvitit. Lidhur me këtë situatë do marrin masa për në numrit të sporteleve. Ndërko Fino apeloj për çdo individ që ka aplikuar brenda vitit 2020 të tërheq mjetin për katës të identifikimit brenda datës 30 djetor 2021. Aktualisht, gjendja në Adisa është e qetë, pasi fluksi që ishte në Behar për katët e identitetit për pasaporta nuk është për momentin, por presim që në djetor në arjen e emigrantëve të rritet sërish fluksi dhe Adisa si gjithmonë i merr masat. Të gjithë personat janë duhet të kenë masë që të paraqiten Adisa për të marrë shërbim dhe njëkohësisht bëhet bija edhe me dije qytetarëve që personat që kanë aplikuar në vitin 2020 për kartë identiteti duhet të paraqiten brenda datës 30 dhjetor 2021 për ta tërhequr atë. Pasi në të kundërt do të riaplikojnë për kartë identiteti dhe nuk do marrin dot shërbime në institucione të ndryshme, banka apo edhe në institucione shëtërore. Gjatë këtyre ditëve kanë ardhur dhe nga Greqia, kështu që jo ndonjë fluks i jashtëzakonshëm, por për këtë njoftimin që ne kemi thënë gjithmonë në media, janë paraqitur njerëz që kanë aplikuar në vitin 2020 dhe janë në dieni që në 30 dhjetor duhet të tërheqin kartën e identitetit dhe paraqiten normalisht. Aktualisht fluksi është 50 deri në 60 aplikime në ditë për pasaportë dhe kartë identiteti, por me ardhin e fund vitit, krishtlindjet, vitit të ri, pritën dhe emigrantë dhe Adisa është e gatshme si gjithmonë për të mirëpritur. Drejtoria vendore e policisë Gjirokastër në bashkëpunim me zyrën arsimore në kuadër të fushatës sensibilizuese kundër dhunës me bazë gjinore kanë zhvilluar një orë të hapur mësimore me nxënësit e shkollës së mesme Bilal Golemi. Drejtoria vendore e policisë Gjirokastër ka përmbyllur takimet sensibilizuese me shkollat e mesme në rang qarku në kuadër të fushatës 16 ditët e aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore. Takimi përmbyllës me pjesëmarrjen e efektivëve të policisë është zhvilluar në shkollën e mesme Bilal Golemi me prezencën e stafit mësimor e nxënësve të kësaj shkolle. Për të rinjtë, kjo orë është konceptuar në trajtin e një bashkëvizitimi dhe është e vlefshme mbi mënyrën dhe qasjen e tyre për t'i thënë jo një fenomeni të rëndë siç është dhuna. E sigurisht denoncimi të çdo rasti duke mos qenë indiferent në shoqëri. Të radhën po shikoni një fenomen të dhunës qoftë në familje, qoftë në shkollë, dhunda e nipurve, qoftë në rrugë, në çdo ambient që të ndodhemi. Për sidomos për të nditurit është një linjë kombëtare 160, nëse keni informacion nuk e di, që çdo i nitur është linja hapur në çdo kohë 24 në 7 ditë javës, e dedikuar vetëm për të miturit që janë 0-18, kjo grupë moshë, 0-18 vjeç. Dhe aty, jo vetëm të shprehni një reagim ose raportim për veten tuaj, po për çdo person tjetër që jeni dëshmitar të çdo lloj forme të dhunës. Dhuna nuk është vetëm fizike, kemi dhunë psikologjike, dhunë seksuale, për fatë kemi si qarku jonë ka pasur disa raste të dhunë seksuale me të mitun. Dhe këto për moshe që është moshe, dhe me thënë shumë sensible, duhet që të angazhoheni dhe të raportoni qoftë dhe një indicie të vogël, ku duhet të raportoheni, ku atë pyet, shkolla juaj ka psikolog? Po, ka, të psikologu, të mësuesi kujdestar, të prindi, jo vetëm për vete, por dhe për bashkëmoshatarët tuaj të çdo lloj klase, jo vetëm në klasë, por kudo në çdo ambient të shkollës. Edhe në pallat, edhe në lagje, në lagje, kudo, kudo që dëgjoni diçka, dëgjoni dhunë, dëgjoni diçka që vërtet prek një person tjetër, më njëherë denoncon. Takimet sensibilizuese me të rinjtë do të vijojnë edhe për temat e tjera në vazhdim e bashkëpunimit policimi në komunitet.
Juftoj tani të ndjekim një material më të zgjeruar në lidhje me aktivitetin që është mbajtur në kuadër të 85 vjetorit të lindjes Baba Haxhi Salijait në Gjirokastër. Baba Haxhi Salijai u përkujtua në 85 vjetorin e lindjes me organizimin e një konference nga Kryegjyshata Botërore Bektashiane, Gjyshata Gjirokastër dhe Universiteti e Qrem Çabej, e cila mbante titullin Bektashizmi në Gjirokastër dhe roli shquar i Baba Haxhi Salijait. Aktiviteti u çel nga Kryegjyshi Botëror i Bektashinjve Haxhi Dede Edmond Brahimaj, i cili e vlerësoi si simbol të fisnikërisë. Me intuitin e jashtëzakonshëm mes së cilës afrohej dinjitetit të besimtarit dervish Haxhi Salija, i bashkuar klerikëve të tjerë të shquar që kishin llogaritë hapur në regjimin si Dede Ahmed Myftari, Baba Sherif Cenametaj, Baba Selim Kaliçani, Baba Bektash Kozeli, Baba Halim Terepeli, dervish Reshat Bardhi, dervish Ismail Mejangull e tjerë, të cilët pavarësisht inkvizicionit shtetëror jetuan jetë e tyre, kur dëherë brënda regullarët të tarifatet, duke ftuar edhe brezër besimtarët e ligjit pas. Për të tjetë klerik, një njohje është shumë pak. Fjallë vëzimit e tyre, ne mundur të ruaj tradinën e të parve dhe në kushtet e legalitetit më të thellë, mbajtëm zi e matemi, kujtuar të gjithinë e Qervelas, festojnë në ditën e shenjtë të Sultanë Vruzit, që duron pranë një tjetin në të mire në të ligë, duke të shmuar pikërisht pa ndekshmërinë e vëzërisë Haxhi Bektash Veliut. Ne kaqë ne jemi po artë të vetëdishëm, se kjo pleja klerik është zëmër pastër, u respektuar dhe mbajtë si ujtë e pakët, në ratë e më ratë besimtarë, me të cilët jo rallëherë kanë rëbreshit e persekutimin e shtetërore. Në mënyrë të veçanë, më hypë për të dashamirë Bektashit dhe Vezaratit, për të kujtojnë me respekt e tëllë në brezën besimtarësh për kurajnë e tyre, për vetë mohimin e pashëmët, duke e cilë kërkurën, për para më shqytve, për koklarë për para segmentit të veglarë të regjimit të kaluam. Haxhi Salijai bën pjesë në plejadën e atyre klerikëve bektashian të cilët jo vetëm nuk u nënshtruan prej mekanizmave të propagandës së regjimit komunist, por në thellësi të shpirtit mbajtën të gjallë besimin e palënkundur në Zot. U shprendër të tjera, kryetari bashkisë Flamur Golemi në fjallën e ti për shëndetse. Baba Haxhi Salijai me aktivitetin e vetë do të spikate jo vetëm si klerik i tarikatit bektashi, por me figurën e ti evidentohen atë dashuria, dëshira për dije dhe arsim. Këto cilësi dhe virtyte a ju përpo gjithë jetën, tja të respeton dhe së pari brezave të rinjë në të qetë e gjithë jugut. Lindur dhe rritur në traditat e zonës Mallakastrës, Baba Haxhi Salijai do të jeton të Shqiprinë e dy korave, atë para viteve 90, ku ndalë feja e besimi dhe periudhën e demokracisë. Haxhi Salijai bën pjesë në plejadën e atyre klerikëve bektashin, të cilët jo vetëm nuk u nënshtruan prej mekanizmit të propagandës së regjimit komunist, por në thellësi të shpirtit mbajtën të gjallë besimin e palëkundur në Zot. Ishte kjo forcë tek besimi i gëshetuar me ndjenjën e humanizmit njerëzor dhe dashurinë për vendin, të cilat bën që pas viteve 90, ai të evidentohej si një ndër figurat që dha një kontribut të rëndësishëm për ngritjen e tarikatit bektashi. Shqipëria në fakt është shumë borxhli e kësaj feje, pasi feja bektashiane është mbartësia më e mirë e gjuhës shqipe. Në të gjitha të qetë e Shqipërisë, që pas pushtimit otoman, ato u shndruan në qëndra të gjalla, në organizmat të gjalla, u gjua Shqipe nuk humbi, po mbijetoj. Sa për fakt, mund të themi që vetëm në vitin 1900, në Shqipëri kishim rreth 3000 shkolla, nga të cilat 1500 turke, dhe të tjera të ishin, 1500 të tjera ishin greke dhe vllahe, kishim vetëm një shkollë të Pandeli Sotirit. Pra, kuptohet që gjua Shqipe u rrit, u zhvillua, jetoj, mbi jetoj, pikërish në të qetë, ku këta personalitete bektashiane e ruajtën me dashuri, e zhvilluan me dashuri, e transmituan brez pas brezi. Dhe një njohja për këta akt, ka të rëndësishëm të kësaj feje, mbetet për jetë për Shqipërinë.
Gjyshi i gjyshatës Gjirokastër, Baba Skënder Dervishi, e vendosi theksin tek roli që luajti Baba Haxhi Saliaj në ringritjen e teqes së zallit në Gjirokastër në vitet 1993-2003. Gjare sotme është shumë domethënë se për dy arsye. E para sepse lidhet me veprimtarinë e gjerë fetare dhe kombëtare të teqes së zallit, e cila ka luajtur një rol të veçantë në mbretërsisjen e jugut të Shqipërisë. E dyta, sepse sot ne kuptojmë Baba Haxhiun 85 vjetorin e lindjes së tij. Gjithë jeta dhe perëndimtaria e këtij periudhi të shkurtër kaloi përmes dhavësh dhe vështirësisë të vëlla. Megjithatë, ajo u jetua deri në frymën e fundit me dashurinë e pastër për Zotin, për kombin, për njerëzit që e deshën dhe respektuan në shpirt. Në mënyrë të veçantë, në rihapin e teqës së zallit në 1992, kontributi Baba Haxhiut ishte mjaft i madh. Këtu nuk e kam fjalën thjesht për ngritjen e mureve apo kytyrëve të rrëzuara në ushtrim prej diktaturës. Fjalën e kam tek kujdesi i tij i vazhdueshëm që Erçania që bektashe Veliu të gjendë zbatim dhe të funksiononte si mas traditave të shuar bektashani. Prandaj, dhe emri i këtij kleriku do të mbetet i gëdhëndur në historinë tonë fetare. Kumtesa u mbajtën dhe nga pedagog të historisë në Universitetin e Gjirokastrës, profesor doktor Shqyr Hysi, bëri një paraqitje të librit Baba Haxhi Saliaj në memorien e brezave. Autori në mënyrë lakonike merr në analizë faktorët që quhen në shtrirjen e bektashizmit dhe jep Mallakastrës një rol rrezatues në raport me trevat që rrethojnë Deratin, Tepelenën dhe Vlorën. Ky bektashizm u vë edhe shtrati i gjithë aktivitetit shoqëror, fetar, mistik, organizativ e mëgjer. Krahas përgatitjes së shkollimit në kryegjyshatën botërore bektashiane, nën kujdesin e Dede Hametit, Syriaj nuk harron të analizoj rolin dhe punën e Baba Sherif Manes së Shorushit, babait i cili dha dorë kryesore në formimin e këtij kleriku dhe adetari. Libri është një udhtim mendor i punuar thellë, e i peshuar nga dashuria dhe i rrethuar me mistikën që karakterizon besimin ton bektashian. Autori e ndjek hap pas hapi, step by step, i jetën dhe veprimtarinë e Baba Haxhiu, atje në familje, shkollë, kryegjyshatë, te qenë Rakopit, të Çorrushit, repartin ushtarak, në brigadat e punës, në skalionet e thashëthemeve, trukeve e ideologjisë marksist-leniniste që mbështetej për organizatave të masave dhe drejtuesve të tyre, tek mbresat që ka lënë Baba Haxhiu ndër besimtarë, tek sëmundja në dyert e spitaleve e deri në botën e amshuar në kujdesin e Dede Reshatit dhe Baba Modit që shoqëroi atë edhe në spitalet e Turqisë. Në fund të konferencës u dhanë edhe disa tituj nderi nga qarku Gjirokastër, Bashkia Mallakastër e Shoqata Mallakastra, zona ku Baba Haxhi Saliaj u lind e u rit. Këshilli i qarku Gjirokastër i jep Baba Haxhi Saliaj pas vdekjes titullin deri i qarkut për kontributet të vlefshme në ringritjen e besimit dhe vepra e të kultit pas viteve 90, duke mëshuar në dashurinë për Zotin, Adhion, familjen dhe historinë e të parëve. Bashkia Mallakastër, Këshilli Bashkisë Mallakastër, jep titullin Qytetar nderi, Zotit Haxhi Saliaj pas vdekjes me motivacionin për kontributin në mbajtjen gjallë të besimit bektashian në vitet 1967-90, si dhe në ringritjen e objekteve të kultit dhe vlera bektashiane pas këtij viti. Për ta shprehur këtë mirënjohje që ne si populli Mallakastrës, si krahinë e Mallakastrës, por dhe si shoqatë mbarë kombëtare e mallakastriotëve kudo që ndodhen, i japim Baba Haxhi Saliaj titullin Mirënjohja e Mallakastrës për kontributin e dhënë në mbajtjen gjallë të besimit bektashian në Mallakastër në vitet e regjimit komunist dhe për ingritjen e këtij në Gjirokastër. Në ninash në atë fshatë nga qeli vjen një dhuratë. Përfunduam këtu të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë ditar informativ në RTS Gjirokastra. Ndajemi duke i uruar shikim të këndshëm të programeve në vit.